Departamenti i Matematikës dhe Fizikës të Universitetit Fans Tilianoli ka organizuar një aktivitet në kuadër të ditës ndërkombëtare të fluturimit të parë të njeriut në hapësirë. E ftuar në këtë aktivitet, profesorja dhe astrofizikantja Mimoza Hafizi është prehur që 60 vjet pas fluturimit të parë në hapësirë janë bërë hapa të jashtëzakonshëm. Ngjarjet të tilla sipasaj duhet të jenë frymëzuese për brezin e ri. Unë vjen mirë që Universiteti i Korçës ka organizuar një aktivitet të tillë për të frymëzuar, për të informuar dhe frymëzuar studentët edhe qytetarët që janë të interesuar për këtë përpjekje njerëzimit që të çajnë hapësirën. Para 60 vjetësh ishte përpjekja e parë, u kryen disa orbita rrotull tokës, kurse sot kemi bërë pas 6 dekadash më pas, kemi bërë hapat jashtëzakonshëm, qysh në vitin 69 njeriu ka shkelur në Hënë dhe sot po tentohet që të shkelim planetin Mars. Misionet kanë qenë jashtëzakonisht të suksesshme, ndërkohë që sonda hapësinore kanë çarë edhe sistemin diellor, pra kanë ikur miliarda miliarda kilometra larg nesh. Këto të gjitha janë ngjarje frymëzuese, sidomos për brezin e ri, i cili duhet ta ndjejë që është pjesë e këtij progresi. Dhe ky progres pret edhe prej rinis, pavarësisht se ne jemi vend i vogël, por jemi gjithmonë pjesë e arritjeve të suksesshme të njerëzimit. Aktiviteti u zhvillua në ambientet e Universitetit Fans Tilianoli dhe në të morën pjesë nxënës ekselent, të cilët kishin përgatitur edhe një projekt në kuadër të kësaj dite.